Problemet me sistemin TIMS janë rikthyer sërish në pikat e kalimit kufitar të Goricës dhe Gjafthanës, të cilat po punojnë aktualisht me regjistra manual dhe jo sistem teknologjik. Mësohet se që pas goditjes së pasuar nga hakerat iranian të premten e 9 shtatorit, në Gjafthan dhe Kapshtic nuk ka mundur të normalizohet puna. Problematikat e erëpërsëritshme të sistemit TIMS kanë detyruar punonjësit e pikës kufitare të Gjafthanës të funksionojnë me regjistra manual, ndërkohë që prej mëngjesit të sotëm, të njëjtën problematikë ka pasur dhe pika e Goricës. Sidoqoftë, mungesa e sistemit TIMS është një këmban alarmi për policinë e shtetit, pasi një regjistër me laps dhe letër nuk do të mund të ndaloj dot kriminalët. Lëmshi krijuar nga bllokimi i serverave u jep mundësinë personave të shpallur në kërkim si vrasës, trafikant droge apo kriminal të tjerë që duan të arratisen nga apo të vinë në vend, të përfitojnë nga ky shteg i mirëkalimi për të lëvizur lirisht, pasi kontrolli në hyrje apo dalje nuk do të kalojë identitetin e tyre nëpër filtrat e dyshimit dhe riskut të magazinës e emrave të dhënave që janë në sistem. Kujtojmë se sulmi kibernetik në sistemin e menaxhuar të kontrollit të kufive TIMS nga hakerat iranian nxori serverat qendror jashtë funksionit për 2 ditë, duke shkaktuar një kaos të madh në pikat e kalimit kufitar. Nga aeroporti i Rinasit në porte, kufirin toksor dhe policinë e shtetit, hakerat iranian paralizuan vendin, duke lënë ato të pambrojtur nga çdo rreziku të brendshëm apo të jashtëm dhe dhënë mundësinë kujdo personi me rekorde kriminale të shfrytëzojë kaosin për të kaluar lehtësisht kufirin. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.